Moment tjetër. Arkivi i Prishtinës posedon dokumente 500 vjeçare të Perandorisë Osmane, cilat truan jo vetëm në letër, por edhe në formë të digitalizuar tashmë. Materialet dëshmojnë për historinë, kulturën, ze dhe gjithçka që ka të bëjë me shqiptarët dhe mënyrën e jetesës dikur. Në mesin e shumë dokumenteve që ruhen në arkivin komunal të Prishtinës, një vend të rëndësishëm zënë edhe dokumentet nga koha e Perandorisë Osmane. Dëshmitë e atëhershme janë sjellur dhe digitalizuar në arkivin e Prishtinës pas hulumtimit dhe grumbullimit të tyre nga arkivat Osmane në Stamboll. Abaz Makolli, drejtori i arkivit komunal të Prishtinës, thot se dokumentet janë të rëndësishme jo vetëm për studiuesit, por edhe për studentët dhe qytetarët e vendit. Të gjitha këto dokumenta që i shohëm para nesh, këto dëshmojnë që ne para disa viteve kemi marrë dokumentat pikrisht nga arkivi Perandorisë Osmane që gjendet në Stamboll, duke ju falendëruar një bashkëpunimi të jashtëzakonshëm dhe një punë të jashtëzakonshme që është bërë gjithsesi nga arkivi Prishtinës dhe Komuna Prishtinës që i kemi marrë këto dokumenta nga arkivin Perandorisë Osmane. Mirë po, me marrjen e këtyre dokumentave ne nuk kemi qëndruar si thënë duar thot, mirë po kemi punuar në atë drejtim që të gjitha këto dokumenta, 38.000 dokumenta i kemi marrë edhe i kemi bërë përkthimin e çdo dokumenti, përmbajtjen e përkthimit të çdo dokumenti dhe sot e kemi formuar një katalog që më të vërtet është një prej katalogëve më të veçantë që gjendet jo vetëm në Kosovë, por edhe në region. Katalogu posedon 7.600 dosje, të cilat përfshin 38.500 dokumenta. Ky katalog tregon shumë, tregon një periudhë 5 shekullore, se 500 vjeçare, do më thonë para 500 vjetë kemi dokumenta të ekspozume, të ruitura në arkiv mirë, që dëshmojnë histori, shkencë e gjithçka tjetër. Është me thonë një histori tepër e rëndësishme për popullin e Kosovës, për popullin sidomos për qytetin e Prishtinës, sepse këto kryesisht janë dokumentat të cilat janë krijuar para 500 viteve në komunën e Prishtinës, që flasin për Prishtinën, për qytetarët e Prishtinës dhe për banorët e Prishtinës, për qendra zyrtare që kanë qenë atëherë e shumë tjera. Grumbullimi i materialit është bërë fal bashkëpunimit të institucioneve vendore dhe atyre të Turqisë. Kemi arrit që ta bëjmë një bashkëpunim të shkëlqyshëm me disa arkiva vendore, po edhe ndërkombëtare. Në mesin atyre arkive që bashkëpunimin që kemi me arkiva ndërkombëtare, kemi pikrisht me arkivin e Perandorisë Osmane, sepse aty kemi një histori të ruitur 500 vjeçare. Jemi një ndër të partë, Komuna e Prishtinës që ka arrit të marrë dokumenta nga arkivi Perandorisë Osmane dhe të sjellë në Prishtinë. Mirë po, bashkëpunimin në mes institucione, na kemi bashkëpunim me fakultetin, sidomos me fakultetin e filozofik, drejtimi arkivistike, sepse ata merren më tepër me dokumenta, edhe kemi bashkëpunim me shumë institucione tjera, mirë po, Komuna e Prishtinës po besoj që ka mundësi për krah edhe në të ardhmen, sepse kjo vetëm një pjesë shumë e vogël e këtyre dokumenta që kemi arritur të marrim. Ndërsa pjesa tjetër shumë e madhe na pret që me një bashkëpunim, tash jo bashkëpunim, po vazhdimësi e bashkëpunimit Prishtinë, Stamboll, që thjesht në arkivin e Perandorisë Osmane, atje na presin edhe disa mijëra, 10 mijëra dokumenta, të cilët tashmë ata kanë shprehur dëshmërinë që ne shkojmë të marrim, mirë po, kjo varet vetëm në vullnetin e komunës së Prishtinës. I gjithë materiali është përkthyer nga osmanishtja, nga studentët shqiptar që studiojnë dhe jetojnë në Stamboll. Kjo është një periudhë 500 vjeçare. Ktu edhe kjo gjuhë 5 shekuj me radhë ka ndryshuar her pas here. Mirë po, për fat keq, jo vetëm këtu të ne shumë pak ko osmanolog mirëfill që i din përkthimin e këtyre dokumente. Mirë po, edhe në Turqi është numri shumë i vogël, sepse duhet të përkthejnë dokumentin nga osmanishtja në turqisht, e pas taj, ndërsa në Kosovë, ne për fat mirë, kemi do studenta që kanë studiuar atje në Stamboll, pikrisht të gjuhën Osmane Turke, edhe ata ne kanë bërë përkthimin e këtyre dokumentave.
7600 dosje me 38500 dokumenta. Çdo sen është për mbajtje tyre, domethënë studiuesit e arshëm e kanë shumë lehtë veprojnë dhe të punojnë dhe studiojnë në arkivin e Prishtinës. Në fillim, kur u bë publike kjo marrje këtyre dokumenta, interesimi jashtëzakonshëm ka qenë i qytetarëve të Prishtinës, sidomos për pronat e tyre. Ata kanë menduar që tash do t'i gjejnë edhe pronat e gjyshve, stërgjyshve të tyre, edhe atyre mas tepër më ju ka interesuar. Mirë po, ky material është krejtësisht dokument historiko-shkencor. Nuk ka të bëjë me prona, nuk ka të bëjë për shkak takzoni një pronë të stërgjyshit e babgjyshit, mirë po, këto janë kryesisht tema shkencore historike. Kohëve të fundit është interesim jashtëzakonshëm, sidomos i studiuesve që dojnë të doktorojnë në fushën e në këtë lami. Tash se fundi kemi një ta quajmë një person i shumë i interesuar, i cili ka ardhur, ka marrë materiale, ja kemi dhënë në disponim edhe katalogun që kemi, edhe ai është nga Belgjika, i cili e ka marrë si temë doktoraturës pikërisht për këto dokumenta. Unë po besoj, shpresoj shumë që së shpejti ai do të dalë me temën e doktoraturës, do të jetë tema e parë e doktoraturës. Dokumentet do të mbesin për herë dëshmi për të gjithë të interesuarit edhe në të ardhmen. Këto janë si dëshmi, edhe për brezat e hershëm, po edhe për brezat që do të vijnë, për studiuesit e arshëm. Sepse kjo është një histori, nuk është histori e huaj, po historia jonë, e cila është krijuar gjitha këto dokumenta që shihni. Të gjitha janë krijuar në zyret e komunës së Prishtinës. Tash e sheh për shembull Prishtinën para 400 viteve, para 500 viteve sheh me 700 shtëpi. E sheh me pak banor. E sheh reliefin komplet edhe ndryshimin e banorëve prej 700 banorëve për shembull se këtë intereson në kohën e perandorisë osmane kishin pas majt edhe evidenca edhe regjistrin popullatës edhe qendrave zyrtare edhe gjithë pasurisë në atë kohë. Edhe kishin patur çdo 10 vite ta bëjnë atë regjistrim. Domethënë kemi edhe zhvillimin se si është zhvilluar Prishtina, si është zhvilluar edhe ekonomia, edhe zejtaria, edhe gjitha të tjera të ndër vite që janë zhvilluar. Kemi dokumenta edhe tjera për shkak që flasin me fakte të vërteta. Kemi është dokumenti për shkak të vitit 1878. Që flet për shprënguljen masive të shqiptarëve nga Sanxhaku i Nishit. Ai flet shumë për shkak, aty ka punë për shkencëtarin, për studiusin, për historianin që ta merra dokument që besa edhe kanë marrë disa studius, kanë marrë dokument, kanë studiuar edhe kanë po. Kemi për shkak dokumenta që flasin 1909. Është shumë interesant që në vitin 1909 Komuna e Prishtinës ka qenë në komunë qendër administrative për themelimin e komunës në Bojanovs. Do më thonë është me ditë, me datë, kur është themelua ajo komunë. Në mesin e gjithë këtyre dëshmive, Arkivi Komunal i Prishtinës posedon edhe dokumentin e vitit 1526, me që rast dëshmon për Novobërdën si një ndër qendrat më të njohura jo vetëm në vend, por edhe jashtë saj. Ky vendbanim posedon të edhe shtypshkronjën e atëhershme, e cila ka shërbyer për vendasit dhe me gjerë. Përveç kësaj, dëshmi tjetër janë edhe institucionet e Prishtinës, të cilat kanë luajtur rol të rëndësishëm. Në 1897 ne kemi dokumentin që flet për e kanë kall ndërtesën qeveritare që është muzeu i sotëm. Domethënë është fakt që në atë periudhë e pas kanë ndjekur ndërsi çet ndërtesë. Pastaj është bërë renovimi asaj ndërtese që sot kësaj dite është si ndërtesë që është Muzeu i Kosovës. Përveç digitalizimit, materialet janë të grumbulluara edhe në katalog në gjuhën shqipe dhe në atë turke. Me që rast, Biblioteka Isam në Stambol, më anë të një kërkesë drejtuar Arkivit Komunal të Prishtinës, ka kërkuar një kopje të librit të katalogut, në të cilin janë të përfshira materialet e perandorisë osmane.